Pra leo të ndërshëm, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte më i kujdesshëm për ne se sa ne për veten tonë. Ishte i dhimbshëm për vuajtjet tona, për atë Allahu azza wa jall e boni rahmet në mëshirë për neve, derisa Pejgamberi Allahu tha, çdo pejgamberi që ka dhënë nga një lutje, çdo pejgamber ka shfrytzuar këtë lutje. Lutje e shfrytzoi tha Sulejmani alayhis salam. E boni lutjen që Allahu, që anë nështron gjinët Allahu azza wa jall ja mundsoj. E shfrytzoi Sulejmani alayhis salam, që mundson erën të udhëton me ta, ja mundsoj Allahu. Ndërsa Muhammedi sallallahu alayhis salam për kanë rezervoi këtë lutje, e rezervoi vëllai të ndershëm për neve. Tha pejgamberi Allahu, ndërsa lutjen time e lash të pa shfrytzuar, e lash për ditën e gjykimit, që të ndërmjetësoj për ometin tim, që të ndërmjetësoj për pasuesit e mi, që të ndërmjetësoj për dashamirët e mi, që të ndërmjetësoj ata të cilët e pasoj në rrugën time. Pra gjotët e pejgamberit të Allahut që nalën, qajtën lot pejgamberi Allahut qajti, kur i lexoj disnjë ajetën Kurani Kerim për Ibrahimin alayhi salatu wassalam, që e drejtu Allahut azza wa jall, duke i thënë Rabbi innahunna adhallalna kathira minan nas, o Zoti madh, këta janë idhuj të cilët janë bënë shkaktar që kanë deviju shumë njerëz, pra o Zoti madh, nëse i mëshiron dije se janë shpi mëshirës tane, e nëse ata nuk të respektojnë dije falës dhe mëshirues. Po ashtu Isai alayhi salatu wassalam jo drejtu Allahut azza wa jall, këta i thënë in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, o Zoti madh, nëse ti vendos të ndeshkoj shërop të tu, ato janë të tu, ti e të dhiman ma shumë se mu, wa in të gëfil lëhum, e nëse ti i fal ata, nuk i fal për shkak pafësis tone, po i fal se ti e falës dhe i fuqishëm. Kur i lexoj këta jetë, pejgamberi Allahu qajti, Allahu azuajel, e dërgon Gjibrilin a.s. deri të Muhammedi sallallahu a.s. që ta prise pse po qanë pejgamberi Allahu, që të jetë dëshmitar Gjibrilin, edhe pse pej Allahu e dinte se pse qanë të pejgamberi Allahu. Erë Gjibrili a.s. dhe i thot pejgamberit Allahu pse po qanë o i dërguar i Allahu. Tha po qaj për umetin tem, po qanë pejgamberi Allahu për umetin e ti, nga se si të bali ti e pëtën pas jarmin. Atër e këthejë Gjibrili a.s. të Allahu azu a gjell dhe i tregon se Muhammedi sallallahu a.s. ash i shqetsuar i bregosër për umetin e ti. Tha Allahu azu a gjell, bani selam Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se kem na me të botë të gëzuar të knaqër me umetin tanë. Mirë po parashtrohet pyqja, a meritojmë ne të jeni umet i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? A meritojmë ne të jemi ata gjemoti për nga merit Allah? A meritojmë ne të jemi pasuas të për nga merit sallallahu alaihi wasallam? Lusim Allahun azza wa jall që Allahu të na ban nga ato.